Të dashur Adele, ja ku jam këtu sot për ju, me ju, duke qenë se nuk shfaqem në shumë ekrane televizive, kam vendosur që të dal çdo të ënë këtu për t'ju sqaruar në lidhje me çdo reformë dhe çdo platformë qeveritare që ne kemi nisur dhe që do ta çojmë deri në fund. Imagjinoni, ne sot jemi më mirë se kur më parë, sidomos unë dhe kabineti im. Kështu që është e kohë të ankoheni për çdo gjë. Pasi, opozita do të bllokojë. Opozita është batak, së bashku me disa media, me disa qelpsira të cilat shajnë dhe përdorin fjalor jo etik. Mirë po unë flasë vetë, ha vetë, veti me gjitha. Kështu që, të dashur Adele, ashtu si çdo të hënë, edhe sot kam dalë që t'ju sqaroj disa çështje. Sepse ne mendojmë vetëm për ju. Ashtu si që menduam që ju të esnit më shumë në këmbë dhe të ishit më të shëndechëm duke rritur biletën e autobusit urban, ashtu kemi menduar edhe për gratë të cilat punojnë ditë e natë pa u lodhur. Tani e tutje, të gjithë ju do të ani jo më tre vakte, po dy vakte, kështu që reforma jonë i nxjerr gratë me një vakt më pak punë dhe juve më elegant dhe më të shëndechëm. Të dashur Adele, ne kemi një ide të qartë se si do të jemi mbas shumë vitesh. Prandaj ju ftoj që ta ulni zërin nga B në B dhe qengjat e vegjël që ankohen për reformën në arsim t'ia bëjnë B. Kështu që ne do të jemi më mirë se ç'kemi qenë dhe se ç'jemi. Është e vërtet që në disa fusha ne renditemi të fundit, në Europë dhe në botë, dhe në Afrikë, si për shembull në ekonomi, në arsim, në shëndetësi, në drejtësi, por ama në shumë fusha të tjera, ne jemi të parët. Duhet përmend tu krimin e organizuar, papunësinë, varfërinë, analfabetizmin e tjerë. Të dashur Adele, ne punojmë ditë e natë që ju të jeni sa më mirë, dhe këtë e vërtetuam edhe me importin e plerave, më falni të mbetjeve, pasi plerat janë diçka tjetër dhe mbetjet janë diçka tjetër. Kjo duhet kuptuar një herë mirë. Për shembull, hati e nxjerr çfarë është? Është mbetje, nuk është plerë. Kështu që ne do të kemi mbetje të huaja, mbetje të jashtme, mbetje të certifikuara nga Bashkimi Evropian. Do të na vinë kavanozët e reçelrave më të mira, cilat prodhohen në vendet më të zhvilluara dhe konsumohen në këto vende. Të dashur Adele, duke ju thënë që t'ju bëni të fala grave, ju lë takim të hënën tjetër. Mos harroni të bëni like dhe share, po jo të shani, të bëni share, se ata që shajnë do t'ju afshim komentet. Ashtu si që më komentojnë ata nga Italia, ndej, që më thonë se pse nuk i përpunon vetë Italia në qovë se ky është një proces me interes. Po kjo duket dhe është një pyetje e qartë provokose, por unë nuk kam ndërmend mere me këta, këtyre thjesht do ju fshi komentet, edhe unë do flasë vetë, do a vetë, do i bëjt gjitha vetë. Mirupafshim.